Të mbërritur në Tiranë që prej vitit 1994, familia Billa arriti të ndërtojë një shtëpi që sot është ndërruar në një gërmand. Ata thonë se nuk ishin paralajmëruar për shëmbjen e banesës. Tham do të prishim këtë se kisha me qira, edhe na u quëm se na e kish për qiran, u quëm edhe të një mua ata, se të dhish të shpje jonë nuk e dishna. Gjaria, nën e 5 djemve të gjithë të martuar, tregon për Klan Plus momentet kur policia mbërriti para banesës të tyre. Merë qashin, u shkëshin lëtë mive, bërtiqin mitë, shi u bobite, së kur e keni pa vetë, ma ma kesh nuk bëhet. Më i thash biljata i polici, po e në Serbia me Kosovë nuk ka bështu. Nga puna e një jete, nuk u kam betur më asgjë. E zonja e shtëpis, mes lotësh, thot se aktualisht po strehohet të këta afërmit, ndërsa nuk kanë përfituar dëm shpërblim. Na për njërës toni na shpërda gjithë, di që do të bëjmë. Ski e së gjithë pasunia, gjithë jetë e jorë që këna kanë punu fmi, të janë lodhjen. Haxhi Billa, 76 vjeç, thot se shtëpia e ti ishte me dokumentacion të regullt, por askush se mori parasysh dhe nuk e di ku të ankohet, për të gjetur të drejtën që pretendon se i takon. U anëzora letrat, kishëm lejën ndërtimi, i nëzora lejën e ndërtimi, tokën e kishëm me 7501-in, akt dhurimi, por e kishëm blejën fakt. Lejën e ndërtimi, tokës e kishëm, dosjen e legalizimit e kishëm njënën kompletu me komplet. Familia Billa është e bindur që banesa e tyre nuk u shumë për t'i hapur rrugë projektit të UNAZ-ës, por ndërtimit të një palati. A, kanë ardhe e kanë matë, edhe kanë vonë nishonin, ati e kina nishonin, se kështë adjera ti do dhe rruga. To e kanë prish për palat, nuk e kanë prish për rrugë. Për palat dhjet kjo puna, si na, si së kuptim, për palat e kanë prish, edhe na kanë lënë rrugët madhe. Ndërsa dimri po afron, 15 antarë të kësaj familje janë pas tre. Këto ditë shiu ato i kanë kaluar tek njërës të tyre të afërm, por në vazhdim, askush nuk e di çfarë do të ndodhë me to.